Ambasada e shteteve të bashkuarat e Amerikës në Kosovë ka njoftuar se pjestar të fsk po marrin pjesë në një gartë të rëndësishme mes ushtarakëve që po zhvillohet në kampin Dojgjë në Ajovë. Gara e luftetarit më të mirë të shtetit e Ajovës 2024 po zhvillohet këtë fundjavë në kampin Dojgjë në Ajovë ushtarët dhe nën oficerët më të aftë do të përzgjidhen për mes një sërtestësh, duke vend të eksin të qëndru e shmeria, forca dhe aftësit. Fituesit nga shtetet ndryshme, përfshirë Kosovën, do të garojnë në token e ajoves për her të par në 7 vjetë. Pas njoftimit oftimi të ambasadës së Shëbas, Ministri Mbrojtjes e Jupë Macedonci u ka uruar suksese e ushtarve të forcës e sigurisë o Kosovës që pëmarin pjesë në garen për luftetarin më të mirë në Ajovë. Në një postim në Facebook, Macedonë si shkroj se ushtarët dhe nën në oficeret më të aftë do të përzgjithen për mes një sër testesh. Garda Komtare Ajovës kanë dihmuar në vazhdimsi forcën e sigurisë Kosovës.